Pas gati një muaj që kur ka filluar procesi, gjykata e Athinës ka shpallur në mënyrë unanime se piloti grek Babis Anagnostopoulos është fajtor për vrasje me paramendim të gruas së tij, Caroline Crouch, 20 vjeç, një vit më parë në shtëpinë e tij në periferi të qytetit. 7 gjyqtarë dhe juristët konkluduan se piloti 34 vjeçar dënohet me burgim të përjetshëm për vrasje me paramendim dhe 11 vjet e 6 muaj për keq trajtim të kafshëve dhe shkeljen e ligjit për deponime të rreme të vazhdueshme, si dhe një gjob prej 21.000 eurosh. Gjykata nuk ka marrë parasysh asnjë rrethan lehtësues se dhe hodhi poshtë një zëri për pjekjen e tij për ta paraqitur vrasjen si krim pasioni në gjendje zemërimi pas një sherri që i kishte turbulluar shqisat, fakt që mund të kishte rezultuar në një dënim të reduktuar. Prokurori e çështjes ka theksuar se të gjitha faktet tregojnë se vrasja ishte racionale dhe e planifikuar. 34 vjeçari, pasi e ka vënë fëmijën e tyre vetëm 11 muajsh në gjumë, e ka mbytur gruan e tij me jastëk, ndërsa ajo flinte, duke qëndruar madje shtrirë mbi të derisa ka dhënë shpirt dhe më pas ka filluar të zbatoj planin e pafajësisë. Në fillim ka sjell foshnjën pranë saj, ka varur qenin familjes tek gardhi jashtë, duke inskenuar dhe njësër holësish, deri tek telefonata në polici, e më pas ka pohuar tek policët se ai duhet të armatosur hyrë në shtëpi gjatë natës, duke e lidhur dhe duke i zënë gojën atij dhe gruas së tij në dhomën e gjumit, ndërsa vajza e tyre flinte. Pas 37 ditësh nga tragjedia, hetuesit, duke parë analizat e të dhënave nga një orë inteligjente e viktimës dhe me procedura speciale, kanë zbuluar mospërputhje në rrëfimin e ngjarjeve, derisa e kanë arrestuar dhe ai ka pranuar vrasjen. Anagnostopoulos është cilësuar nga avokati familjes së viktimës si një aktor me shumë talent, që mendonte se kishte kryer krimin e përsosur, për të cilin mbeti paturpësisht i papenduar. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.